Gëzuar shikues të nderuar të emisionit Oksigjeni me Kan Kosova, gëzuar ky vit që kemi hyrë 2023, vjet 2023, s'ka rëndësi për shifrat kryesore, gëzuar. Mua, falendej shumë. Çka më forma për fillim bo, kum fol krejt vitit Ilberbiç, mu i më spja qëllu veç, mu kujtun që tash për shemull Zvicrant. Pse? Si gjo mërbusha mu kujtun. Mu kujtun. Punojnë la punëtorën, prodhojnë ora, sahata, kanë sa dush. E kur s'ju del kodi qysh? Na kur gjo s'prodhojmë, a ko kemi sa dush. Kështu që rri po për la. O që ashtu? Shpirti ta, maj e na. Popull matë pushushëm s'ka në botë. Pse? Maj. Kret maj. Për shkri që të më foli, ku pëti shka foli tasha. Pa ta nama, e, son ta, dojmë i bo, dy kongë një hajgara. Dy kongë, po, maj, zot nishi. Për qef, qefit. I bërë, këllë, këllë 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 thirë, salam, për marak. A këllë thirë, afrë mushishin. Se thirë ta, me bo mi thirë, gjithë ditër në kërë, fil vjehin, këmon hec. Së ka problemi qaj, në strejtë në kam jarë, a këllë thirë? Jo. Juva ju kanë thirë? Jo, vratë neve. As juve. Shotës dhe kam? Ja. Shqipnis? Për kvartë në Në më thonë, për herë të parë, në histori që ku se ndurë, e përfundojmë ka që shkurt emisionin e vitri. Në atër e mi e gëzuar, a? Së përdojmë një mundur, fande e shumë. Pse, dojmë e hi në rekord botënur, mas shkurt i emision, bës tas gaspo, në atër mi e në atër mi e. Hajgar, bëvej. Që ku ma ka pas kanë bot tavolinën, ujnë e pas në pas, për ndryshe, bendin, që ko kemi pi dukatit, edhe gentin au ka bashkan gjit, Pisho! Kërgjë e që ma vonë, shuj se huto mërë emisioni kahje politike. E po është grune lutës, po kjo vjenë sonë të nga shota. Shka do është ta qëtër? Ju duat gjithë vëzdish ham ka gjithë. Pse une me do është njerës, po kërë, shka kom zbulu. Jo, po kërë, e kom qëto një farë pluhni. A për shijet gjo? Kujdes e strada, nuk është për ju, nuk ka për ju e strada, jo, jo, është pluhën special, i cili dëbën mundi shqiptarë, qysh, kur e hanë këta, mush është mlef. Edhe knaqë është kërkush së pëlqenë, veç pak. Zhugona. Ju që se do një kërkomë. I shala se më keni thira se kënë këto është rrinë të përlo, Ilber. E shaj kjoja ta, i shala këti i prishet zoni, iki. Ska më kërkoda si kënë këtar për qëfarë. Edhe asy që të thirin, a dëvi me këmu edhe rrinë të dëve, që ku se dërë, kur jam une? E ti besë të këfala huleve la. Nuk pizgasin shumë, kemi muzikë të përzgjedhë sonte me delikatesë nga mjën shtrejtanë dhe mësafirë që nga vinë, po adha, ta i kemi zgjedhë me delikatesë. Ne ime falendërus, sponsorit tonë, UPay, UPay Card, falimderi shumë, falimderi të UPay. I dini përparsit dhe veqërit e kësaj vojzë që unë e quaj qika ma mira, UPay Card, me plot e për plot e për plot veqëri specifike. Zotnishi. Që i bjenë besim din që. Pilafde pak vetën, tja njësi markë këti viti. Pjeruj që tu, ju kushti keni shkoni boni se nuk banë pa ta. Falim ndjeri shumë. Qetër, a ma keni thirat bukuroshen? E ditën, aktoren e preferuar. Vjenë, po dhe se e na varveshë që aja ta shë këshë pëhi, këshë pëhi, e dimon në këta trika. Hajde bukuroshe. Oh, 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 oh. E, bravo, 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 bravo e ditë. Bravo e ditë, bravo. Na e ka pru, që i hutove njërës, dhe që ha, a pi fishtloni e ditë e sa ju pejtë, bësa. Bukëroshe, e ditë, a do minimu shokë këtë tonë, gjithdo jave kemi dhonë, ka një shpërblim, sonë të kena minëzirë 5 emna. Do ma thonë 500 euro shkojnë për ata që paguen dhe përdojnë kartelen ju pejtë. I pari është kë? A, da. Që, hopa. 8-7-2-0-4 shqipat e para, quhet Kimete, Shala gëzuar nga UPay. Edit, dherë një. Ajde si ki duar të arta. Më s'po dalja vjevi ju. Si djetë, si djetë që këtë përskiti nga fokë. Oh, edita
Wilkinson, ja. Fëllënza Krasniqi 7267 nga Jupej 200 më bon 0300 që do në dilin 400 më bon këthe unë 300 Vish pak të apoj një një partë rëtullimit rëtullaft kështo. Që e ke djetë kërë këtë bukorosha. As gjithë që ata bashkë i lakën tonë, ha? Okej. E, dy qika ke ndesht asha një? Dyja? Dy qika, se apet qik është ta? A tëtë marë se a vitë rilla. Fatime Berisha, 2-6, 9-6. Fatime Berisha fiton nga liqinën nga Jupej. Qik, me se a doj. Po, ka shumë qika që kanë emnin e mashkullit. Që ku kini rastin? Po ma mërë mende, më së rëzikoj. Po në nërje. E di ta. 3-2, jo po, 3-4, 2-8, Visar Sadiku. Qika ma mire në mëhëllë është kjo. Gëzuar me Jupej, Visar Sadiku, edhe një e di. Po edhe një. 500 euro sonde dojmë japë nga Jupej. Ta bëjnë një farë koncentrimit thilë, maksimal. Me shka kimi bua të koncentrim, dush me pas tru për me bua koncentrim. Më shumë inteligente, jo. Je inteligente, këtë ta pranojmë. Kush o kjo? O, 5-4-2-0, Pajazit Qolaki. Pajazit Qolaki, falimdoj shumë, Jupej, gëzuar 2023. E ditë. Kofë se kina i pjëtë më abo, unë isha këto e qëj, ti dila tje, huto pak publikum, ditë vjune. Unë ishe mardë këto me të bo pjëtje. E përshka e ardë? Ashtë në këtë më interesu që ka i të boti, ashtë që më ka interesu në iherë. Për që do kështë keq e denë. Ja, nuk adaptim, lafdun. Jo, mirë, sa dhe keq, mirë është. Unë jo mardë veç me këqyrë këta, mësë është këto. Kosh? Bine. Albinia? Albini. Ja, a kene thira? Albin Kurtin, a kene thirë? Së kanë thirë, vish njartë pa thirë. Shpër që ta vëllaj më marë që... Prejtë që atjetë thirëm që vje pa hiri. Musë është drazisht bine këto që to jua. Jo, së është. Shumë i liza që më fardin. Shumë i liza. Spelqen, ha? Jo, misë Albini, po kë... Albini dhe? Shumë. Shka të përqen? Shtipe i lezeqem. Mësë është Albini bre këto. Halla katë, bërshko, jo baloj. Këntore këto, a jënë qa po bujna, qa. A bënë pak ma se i vëqirë. Shko që atje që për viju, nisu që atje. Nisu që më të milion do për ashtu së përmi vjetë kush rrugës. Hëtë atje, hëtë, hëtë, hëtë. Qatë rrë. Falë, i se po të pengoj mësë. Albini rasesht, mësuar kë... Albin Kurti, abdenaj. Mira. Sa i mirë. Shka vete për këngëtore? Shpas luk të drida, sa simpatik. Shka vete për këngëtore? Po thama, janë mira, janë gjalla. Këngëtore të Kosovës, ha? Lëshk, dukat, pëse? Po më interesojnë si këmë përcijen këve të fundit, kështë që ka e në të mbua, janë mira. E me qikë, këngëtore të Kosovës kanë mëri shumë. Si që ka ndodhë? Ta spjegoj, për do më ngua. Këngëtarët Kosovës e kanë vërtetu botës që shqiptarët janë populli maj vjetri në Balkan, jo po, në Evropë, jo po në botë. Aaa, po kënojnë këmë plashtë, a vjetë. E, jo, brej, jo, brej. Do më thonë, maj vjetri popull, këngëtarët tona kanë rri i lire, bubo. I lire. Pelazge! Qëfar pelazge, marë? Deri të Eva e Adami. Këngëtore tona e në bo si Eva e Adami. Kretë bota për pajtohet që ne imi ma djetrit. Nuk jam të kuptu pse. Pse jo në bo si Eva dhe si Adami, abden ato më pashjën. Sepse dalin në skenë, co lakë. A, me fleta, apo? Okej, sonte me ditën do të bëjmë skeqet të shkurta. Humbër, abden një evergreen. Hajde. Hajde, ma tonë, të duha. Okej, veç pak të koncentru. U pëllë qenë që kësë kështë forë, alë. A, do këna mirë i... Shomë. Që të dim. Folë, shkatë më mënë, që të sonë të? Kam lirë diqka që do diqy shatenë. Ku? Për mi bluza nër bluzë? Nër bluze, nër lëkure, nër... Aha, pidi, ku ka diqka me ndjenja? Jëmë... He? Nërvaz je, mërzit shumë. Jo, më tashë shuru, ha. Një ngushlime, shakën me dvo.
Ku, apo dihet? Po... Ti po du... Ku këqyre? Ku këqyre? Ha? Ku një tha po du? Më së më kushta, bre... Kujnë? Ti po... Po du... Mu më tha? Ti mu më tha dua? Qo po du... Që shëbet thëmë? Vishë e femen. Ti shakon bashkë, me mi thonë këto fjallë, dhëmë ti kisha thëja, mora vesh. Maj s'keshe da, për priti tash me dek tu kesha. E të mje bolo. E ditë a dule, son të bërje, falimdej shumë e ditë. E ditë që tash për vi, shikun së ndëruar, do shtë fillojmë me qikat tona, edhe me gitarë, kongë, me gitarë, kongë për zgjeda të Marokit. Astrid, a do me në u bashkan gjitë loshkë në tavullin, Ilber, këtu jemi ko pas ko do të ndërhyrë, me ditën me këngë të zgjeda. Falimderit shumë, bendi jo një dashur. Shirma
e si një gonqe e bukur lulzimi. Ti më je si një gonqe e bukur lulzimi. Nuk të gjindet shoqa veç në kopshtin ti. Nuk të gjindet shoqa veç në kopshtin ti. Këtë të krujes erdhen muzikantat për krujes. Më do që pasht, më do që pasht i kërë kërë, kështë jenë të krua, ta. Mirëse, ka dalë e mërë burë. Ka mësë, mësë jem shumë nervës edhe pa disponim zipë se pëshiri me kesh. Më kujtu një thani e lash, popullore. Populli digjet, qeveria kryhet. Nervës jem, mësë mgusë një shuj se kom të lëshet e mija. Shuj, pra. Bashkë për vitrim u disponimi, bostë, nuk e di shka dreshin. A! Të e lypë, bine, thash, së ardhë në i konë banjo, gjithë ka kërës. Ska. Shka në banjo? Sështë. A më së ardhë, bine, albine. Bine, bine, po tha më së ardhë, albine. Si e parlament për këtu? E, qak i ke? Këtu rënca, atje rënca. Ku shobë e më nervaz edhe së... Të gojit, të okej. Se mëre, në e nervaz, qak i mëre, qak... Vitiri, qak i... Qak i që i nervaz? Ku më është mësë më kohë nervaz? Të loshe. Qëpa të loshe? Qak i... Ha? Keq jëmë. Se mira? Keq. Ha? Katastrofë. Qysh? Keq. Ha? Kakao, gërdia me të po. Ha? No. Bërë qatë bërës. Mirëmër, s'jom edhe qatë shkeq. Ha? Mirëmër. Mirëmër, m'lo, s'jom. Perfekt, m'em, super, mashallamër. Në fërgjerës, kom për rrës, fërgjerës, mirëve, artista, këngëtar, si lëfër bodala, apo që shkeq fërgjendje, ku, ku, kështu, mirë. Lo, s'jom. Artistën, matë mirën e kena këtu. A do me në qarosë veshtë edhe të qeshërat me një skeq? Please. Nuk kisha thonë skeq. Hajgar, humar. Jo. Shka? Kësaj radhe përdu me jopë një... Një këshill jetësore. Këshill është. Për du më dalë me të po, kërshi? Nuk është skeq. Këshill është. Këshill, me lamësu për jetë. Sidomos për... U kryj, dhe që atje. A, më në me kish njerë para pra, kish të një. E krejtë me kishë. Dhe me thonë këshilla, këshill, është këshill jetësore. Mas mirë ti, mas mirë ti më botë,
është me pas një bur. Sepse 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 këpote, ma se s'po di që ka me fanë, këpote! Oh.
shta ngriti ti moj folena. Mos me dik shtu e ngujuar, shërë shpirta të helmuar. Hej, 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 hej. Kanë moj vunë qitë në male, dhe marile të hedhim male. Edhe shqinja dhe netëm dhe kërojna, kur këtila të këndojnë. Me se në ty shpirë të ngushtime. Hej, hej, hej. Oksigeni Kosova, oksigeni, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, humoriste, aktore, number one. Shaki, mëre. Po mërë, dhe dështë ta me bo, Shaki, dhe sta mu shasu i nina? Jo, mi dhe da. Prej, prej, prej. E donë, a prej tonë, Ljosh, bravo. E, qashtë, që? Mirëmbrëma, mirëmbrëma, vitu i. Love, peace. Amerikana? Ah. A, mirëmbrëma. A, mirëmbrëma, humoriste. A, bolë me pipa kohi. Nëj punë, nëj sanë. Që është shqiptarja fillë punë, s'ka ma. Ishit, më zaqë shka ishit ju. Një pyqje më du më të bo. Okej. Please, qëtësia. Nuk ju vjen marre juve shqiptarve me blejë prodhimet sërbis? Jeni budala? Jo, jo. Do më thonë asë që e dini që jeni budal. Okej, natën e mirë. Më falë, më falë, më falë. Hajgore, puna, jena budal. Okej, thank you. Më falë edhe Ransa jena, edhe Pisa, edhe Dalla Virgji jena. Edhe populli unë jena, të qyshë që tjena unët. Thank you.
se, haide sute se, se, e haide, mere mui mere suni ne.
Se na kanë thirrë neve edhe kishë me buaj gore. Zdo më thonë që gjithë natën me buaj gore la. Në herë duhet të dhe mja qëllu. Qysh? A din ti pse organizohen emisionet e vitit 3 në Kosovë? Vjetë për vjetë. Urdo. Pse bohen? Për shka? Vitit ri normal bohet djet. Mi hangër mandarinat, shtapichat, që janë tavolin. Edhe që putime, pura i sanë... Për emision, për të vesule. Pse bu në emisionet e vitit 3? Jo, mandarinat i hanë një, për dit. Nuk t'i vash, s'kam ne fare ideje, pse për që kam bojnë? Emisionet e vitit 3, mojnë mamë. Emisionet e vitit 3 bojnë vish për bu këshyrë këngëtartë sa për plakën, pi një vit, një vit. E këshyrë një vjetë qaj këngëtarë, qa të kongë, apë vish të rrudhë, mas e bëjë botës. Nuk e ki keqë, vëlloj, fustanat e njëjtë, kongë të njëjta. Keshë si vjetë jeshilë, ma ka kepë filan, fistyke fistonin, a batë sa birë. Vitin tjetër, ku qapë e mëna ishë mërë në atrunin, kështu gjithë të vjetë për një me mingu, kongë të njëjta, se pas në analizu edhe pëllë me ashtë me jam, po qepë. Sëm pas karonë menë... Edhe të thonë, ku ka plak kë, ku ka plak kja. Ku ka plak kë, pa jam në nuk jenë këj popull, asë mu plak nuk jenë. Jo, dhe jo. Së pëti, edhe one, po menoj, së pëti brej... Nisoj kongët, nisoj gjithë pishë. Ka bohët për shto, a po kujtoni që pi harrojmë na kongët, a ku bëti shqido këtë të ne. Joj, në... Nisoj. Nisoj. Vish, këse po thamë, a këshim mujtë edhe na, për shambull, me bo barceletat e njejta, mësë mu lodhë gjdo vjata, më dhe ma se këta pibujnë kongët e njejta, edhe na me bo barceletat e njejta. E ta shë kla që këtë. Se? Shumë e pa meshme je, më një më të kulturu në për ta thëmë.
Pse, çka? Që është i përpret me barsoletat, një i ta barsoletat, përpret që unë gjinja me kësuj valë me barsoleta? Barsoleta i herë kesh gjuje, kry kjo babet. Nuk është ajo me kësuj valë, me kesha, po po tham, e kësha po bret një i të nabdin, mësë me munu trunen. Vish pak ta të lodhe se... Po më duke që merë një ide, po s'po jam e sigur të amë të arritë dhe të trure. Hajtë se paske pas përgatit dhe këta. Hajtë, bashkë që tash një të rrëdhe, bashkë në gjërima. Që tash merë një ide. E ki pas përgatit dhe. O jo bre, gam, se kjo ide është i pozante. O, njëjtë në Barcelit që i kina bu në njëherë, vrrrr, abdin, njëjtë në skeq që i kina bu, që ato atë njëjtë me bu apet, vish me bu kështë remake, abdin. E paske mësu fjele në remake ti dhe mek. Po ti nuk e din qka është mas pare. A di qka remake? Remake është për shumë këngëtore, e bën një këngë, frrrt, edhe e qëtë një 4-5 muj. Mas 4-5 muj e një të në këngë, veqë është ndo vërvërvër akse. Ndo të fërka pak këse, edhe bët remake i një të këngë. E nami bo me të fërka Barcoleta da? Po që është dhe me bo remake, po s'mo në me bo veq qësh duhet me... Ja. Rime, vina dhe një deko është të bunë. Deka, do me thonë që pi marrin këta, jo pi bëj me këta, jo me këta... Hajki, pare, pira, qësh i marrin për qëto punë. Këto këngëtarët, edhe këngëtarët i thirin repet, devon i kanë shajtë. Vish mi burim këta. Zvynë kë zdinaj, tash i thirin, atë vjenë të bojmë një duet, unë e pak si madhem shem të hinë atë rapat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 
stif, kompjuteri plot klikime dhe frigider klikime. Param në sa mirë i shkuna me puna Barcelita në remake, vish me pas na i repar. Kjo është ide e bukur, a dikush për kësise në baba, a dikush në thirin krejt? Kjo është baba? Baba Goldaga. Për kalzon veç fjalla, du me thonë, agë, abdin. Po nuk a hi du me thonë as ta futë, nuk më një. E fam shmeje, thirën telefon. Jo, nuk është as të interesan as të din kush jam, para më në ajmë. Zvjen kur me bu remake me mund, abde nuk së interesat. E ditë masi që s'pi thirë ti viç na qovë zotë i Goldogën pa thirë nga heqë. Po na qovë, ty së shkeqë me na qovë. Kisha më të folë mo qëtër, mo. O, zëtë u shkriva. Shokë. Kuku. A, po e më pak. Orna. Shoka bohët që shto e ditë. Si, e një ajni mirë. Kuku. Dimitra njëre. Që mërë farë vakinje nga poli? Që pak se kam shumë emocione, së më më këtit. A që këllë të ka vla? A i ka që ato që arra pa po që kërë është, vetë vla. Kësë shpëtë zërë asti, budalit, hec! A prana, dhe buna një bashkë... Kësë për ti me sërvesët, që kuna që e për në dhije, hec! Se këmë për buna që i këna po ma hirët, ma shpëtë dhe i këma shpëtë. Cilin? Së për ti ajo me minister u kone mirë. Kujto ma pak, që vi ma vonë. Qatë, hajde! Unë e zduna më konë këtu. Mu se lemi i këtë. Jo, ma s'fasë që zotë një okë. Alo. Alo. Nuk është ministri këto, nuk është. Ku është? Ku është? U shku me agër karkalica, na i sen se di. Hajtë. Nuk lojnë asë mu ly, asë mu në gjyë. Unë e qitë punë e kam këto, qitër punë s'kam. O, zotë, sa snipi. Ja që si foto në snap. Alo. Nuk është ministri në zyre, është në zonë, ka shku me krypun shtetet, me rasi që janë. Po, edhe mu se më pengon një masë, jam në zyre të punu, të shkru, të ledzu. Hajtë. Zatë, nuk lojnë asë mu lynë në ratë punës. Ku jo me? A më një për kush? Më falla, jeti qaj bali që thire ma i rët, apo? A thash që nuk është ministri këto, në zdipse vjen me më pengu në ratë punës. A ka piqë ke qika? Unë, a? A tu ka gërdit puna? Jo, më s'kom pipë se qaki. A thash në telefon nuk është u shku ministri me kry punët shtetet. Pse vjen me më pengu ti mu? Alo! Ha? Ekipi punës vjen sekretaresha qëtër dhe ma mirë.
Çfarë do fol për palidhje? Ai kam xhepo së shoqim kështu? Jo, nuk jam kat ngjë. Kush je pas pare? Çim pengon orat punës tu ly. Shumë s'po më gjaj, normal bësa. Jo, nuk po të njo. Një sekund, një sekund. Kush është? O, minister, më falë, po zotën. Më falë, si se dita gjete. Që për ka s'keqin? Vondak, faliminare shumë. Shumë. E, sa klikibet jo në të shku, vi që ke ti s'keqa. O, zotë, këshirë ma telefonit. Shkruje. Ndullin e dojar. Qa me shkru? Shkruje atë, Edita Dula, Besim Dina, fëtë, featuring Goldoga. Jo, shumë ka me mi. Ashtu nuk ta klikon kërkosheq. E që është duhet? Të me shru Goldoga. Si që rengë, e dita du lakë shate. Besim dira tani. Gold, faliminerës që na jërde. Faliminerës që më që na jërde për një mejtë. E ka pasë e dita që ti deja dhe e bubë visa për me me bekesh, pak keshë për s'keshë i kush, për s'o frisë është për për gafë. Qëri kësimet së përnë. Uri me vitëri. Më zimoj të ode mirë puna. Uri me vitëri. Faliminerit. Edhe juve dhe krejtë popullës shqiptari, shola një vitim barë me të natë mirat, më shumë të mirat se sa që kena posë dhe i tash, shola kena gjithmonë. Faleminderit shumë Edit. Aja u qetësove? Me ma Goldogën, me ma Goldogën. Që Goldogën? Ja po që mi... A knon? A knon? Që shumë? Veta? Me kënë nëjë sena a knon? Po dash vetë, dash... Dash vetë, dash duhet. Që shdu, që dash vetë kisha po s'ja. A bidë kongën këto me t'ap shtilë? Me veti, me marë. Gold. Me siguri për dëshirën e shumë shikuzve të ditës, temën, stafit, dikon. Me lëntit mëllë. E panti, shka për lëknon? Pësun dhe kësha pasë qef me kënu një kongë që është për kongëve të fundi që ka dalë, e du të tovën, e ka em një konga, është për Mujdin Alijun, edhe është për thej që kam ju pëlqyri dhe juve edhe kitë atuinë që në ndjekin. Shqiptarë dhe vla. Krejtë të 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 Në kemë shumë vratë që e pali dhe njere nuk janë kështë. Bashë që ta është tërë dhe në bocionet. Pali më dhejret. Dole. Gold, love e ki. Pali më dhejret. O Mujdin Aliju, drit e banë Kosovën, si dy sy të balit, o edu të tovën, me dashni të madhe, atë dhe unë mbroj, me liri do të kthehem, loke në poroj. Djal nga të tova trime Mirë se gjeta moj Kosova ime Pashani zot që tjetër nuk ka Kur Kosovë në robni se la Mirë se gjeta kosharja akimit Apo don pak qak prej Mujdinit Jom djal i vetëm i babqerimit Erdha me i shkullë rajt e kufinit Ka ardhë selami prej male fsharit Me ardhë ndasmëne adem jasharit Ku pikoj gjaku një lule piu Emrin e ka Mujdin Aliju O Mujdin Aliju Drit e banë Kosovën Si dy sy të valin O edu të tovën Me dashni të madhe Adë dhe unë mbroj Me liri do të fëhem Loke në poroj Vetu një mret, e kush e mërtit që kupi për qet Une jëm qaj që ta heki flamën Rast kosharët për tani pizkamën A edhim se së ndre plumi jodi Se gjenel për neve, garanton zoti E kom një arme, kom arë prej të tove Plumat e sajën, liri Kosove E kur të në qënë, dora Mujdinit Leta ka pa jo dorë, e babë qërimit Se kështu në lam pa drejtësit historike Po herët avon jem Shqipni etnike Po Mujdin Aliju Drit e banë Kosovën Si dy sy të balit O edu të tovën Me dashni të madhe Atë dhe unë mbroj
me liri do të fëhem loke në poro. Me disponim mirë shikues të nderuar, faleminderit muzikanta. Me pika të zgjedhura në mysafir të zgjedhur. Upay, gjithnjë falendërues, sponsorin e emisionin Oksigjen. Faleminderit. Majlinda dhe Saranda, bën marrë këtu? Sa nëzdin, as to, as kërkush. A ka mësi me dalë këtu? Që këtu? Edhe ti, Saranda, këtu? Që, rafsh, tret. A jena, okej, okay, afro. Aha, okej. Okay. Qështu, ajna të kadrun, mirë, regjia dosho, po. Kusht e din, shkoq kjo. 3 sekunda ju pres. Në fillim të misionit e këm përmen. 2 kong, një hajgare. Hes. Okej, okay, nëse kemi, shka përdoni me buë qëtash? Hajde bukuroshe, hajde, po t'i niva kumët. Hes, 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 shka të gjithë? Bine mës herdra se shtiua. Jo, bre. Alpine, bro, bine, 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 shumë... E dalë, ma i pëlqenë ka vëtë të fërë. Me që më është inteligent. I vetë minjeri që lezon librin, për vëllime dhe në fond. A përdo. A parameno, parameno, unë e palizu kor, jo me meq, me meq. Parameno. Po më gjinë që ashtë. Në fakë, e ki talen, shka dole? E falë, do shka me thunë, mus përdo në rasë. Eshtë kështo, mi bleni një parë syza. Po, syza. Koko, anë i kësit pilotave. Shui? Shui? Qa? Ha? Ha? Bum! Ja. Perfekt, ha? Falt, ha? E që ishtë pilotave kështo vraj, është me motarë si me pilotë. Bita. Nejse. Ajo në falc? Falc, po. Falc, që to falc, po do këna. Po dhe? Për 100 euro t'ja, për i ban originalë. Pa shazumë të... Vish për ty se normal në kërësik shashit 100 euro, ama original janë. Amo të ka thaja 2 euro original. O, original. Se falca? Jo, nuk jam falc normal. Jo, unë falc kom qef, ik, ik, ik. Falc ki... Falc, falc ka qefa. A falc ki qefa? Va, e cik. Pa shazotin e madhë, nuk pu të raj ti, por jam falc. Ekstrem jo falc qire me dhe të euro i kom leqesh qire faktura, nësa i bleva ashtu mbishtin, senet falc, qire. E, po, tashtë e baba ty përët, falde shumë. Regjia, shka dusht gëtë muzikë, kapi përët, fatë e ki. Es! Oh, my friend, I'm
Shëropa, sa me malë po të
Zuri ha
more gjithpo bo. Thuj mi zogos more gjithpo bone, jam tuj ke peoni gjemadone, jam tuj në gjithë o sum la rogjo. Jam tu in gjithë oj sum la rogjone, do ta boje oj për qefin tone, do ta boje oj për qefin tone. Pibi e da hires me artiste? Që po kështu thot, ka fiqi? Thot se të punu me fatura, kërkush s'pohen. Po, atë nëjnë zëtë, që bune? Jeti zëtëri deputet. Që, kesh dole valla muzikë gjallë, në ata dytë e viti tëri, bolë s'kom shije, po hitë së më pëlqeshin. Ani te! Hokë që rja telefona deputetit. A, le, dhe tash. Këtë qantën e nërësit lave pas ke vle, po. Po, fame. Ane, ane, mirë. Le, dhe tash përsi, hap tash. Qëka po të vinë më rëndë gjithë ta telefona? Punë të shtetit. Mjë nësh jetën juve. Për Dubai special, për villa, edhe për shefin. Një u lajmëru, kur ti te këtë aqë. A, vala e bo frajer, mirë. Bo, qa bo pen? Hennessy. Hennessy? Pa. Ani Hennessy. E pas kem zu, po? Hesti, ashe i ki fjellë të Roma. Qef je konë që shtu, shavën klasë, shafirë të lakilë. Klasës kom pas, ka lide. Për që shënë që fjellë? Që këto i ki këto palumë, më përfuni mësë me ta pikë. Ta rrje dhe atë. Suzat? Kërkënje. A? Mirë është ta. Ej... Vem, të më qitë të rullan. Po, aqe, e dita që ti shka bëti, se më do kërë thësh edhe ma mirë se... E, syza, pas kem nuk, po... Po, nuk janë për e që gjithoj lasaj. Me dy optria? Pëse, më vishë përën për shme. Se, keqa i të e kime? A, po të thojnë të shuqnia, kejtë mangop mafiashë. Po, me... Lezet, vëlla, lezet, mirë bëllë. Ane që shpo vishësh e knisha, bas. Po. Te bës! Pa! Se përkeshme? Kërë i vje pash, zotin, jo vishë po më interesën. Frankfurt! Frankfurt! Po, Bruxelles, më falj. Se në Frankfurt ko knakon që tërkun.
Bruxelles e ku mble. Bruxelles. Po. Sa pare? Për 400 euro valla, 500 euro, sudi. Po. Hugo, taman Hugo. Taman Hugo. Pierre Cardin do, qore? Se ka dita e çika në Bruxelles se a din. Shka. Mu pas kono në vend saj, për shembull. Po. Ti si kishe bleket kënish? Pse? Po, se shkonti, a din, ta kisha shit. A din, me pas... Pare ti kisha, plap! E vishë ta kisha bu ik, se shkon, mu shkon. Ku më gjojnë ata, bu dalit? Së në gjojnë që ata. A di? Veq që t'je kohën kështë djallash, pa, a din, kështë s'kimësue, kështë veq, qysh, be, qysh, qysh arrite, qysh u bonën, qysh arrite, me një madhe që ku t'kalon. Me gjuh, ku më arrit, me gjuh. Me gju? Po. Klasë të më pas, nishin sa kastraveci e mërshe. Ski dit ti me folë, që jo, me jo, arrit jo, jo, me po, gju. Po, qashto është, po duk për kuptën. Me gju. Qysh? Si ti hi kryetarit partijës, pik pucave të e lipi, bryllat, gujt, humën, veshkat, kret e lipi, kur ta kryt lipinit ti hi me tërë nema. Ta bëj shef... Unë e ngoj shefin! Na thët shefi, sot kini më ongër, flia në përshpia, na krejt hojmë! Krejt! Na thirat në parti, guksim të në gërë! Shatë thët, dash me mri, me gju! A pëshë njëri, sot jeton më sanë, adhen, që sa vjetë e pas na pas kuhën ngojë edhe s'ja kom ditë efektin, adhe? E, jo që kini qef me majtë karakter, që ndrim, ju vy nguha vishë mi hek spanakin të ku t'ha lipite. Që vla? Jo, vla, mirë është... Me t'lak, me t'ere, klap, depotet, pare stif! Po t'lak maj, mirë është mja njëse dhënë me lepi në i sens. E, pra? S'po ka, pëshe... E, pëse ti rrinë të anku, që që ku në zansja ma mira, ta jap dorën. Ma mira në t'lasje, ku rekfil. Që e në kafe që po punë? Që t'ja anku? Po buba, adhe në hitë, ka këtu eskorta. Eskorta? Lëqkë. Shku në Dubaj, qëto... Po pra, edhe? Jo, së më pranun, së mujta. Ska, po duke mu pumpat pak për parë. Aha, kësi se shko pumpato. Ja, s'ko më pare. 200 euro rrugë, 200. Qiqë, a o spekoj që si e skorta për marsh i fill i shahi. Te ja, ti mini artis. Për javë më nëzirë Dubaj parë për shajtë të folët, po u këneqë. 200 euro rrugë, së jetë kjo, nuk o jetë adhe. Pak për do këtë të i bukroshe, 200 euro mi marra? Pak, ha? Pak pra, pëse shumë për do këtë të i 200 euro mi marra, asigure ma senas kur që s'keni bojo, qka? 200 euro pak, ha? 200 euro në mujtë, o trullan, një në ditë. Aha! Mujtë, po. Aha! Ani dhjetori e janari që i kanë ka 31. E valla, ta ka kujtë, ta ka kujtë. Për mojtë qëndrim, që baba. Po, po, që baba. Okej, që pak për dokën. Shak shë boti bukuroshe, mes tak shë pas edhe që 200 shë. Hajtë. Hajtë. Që ta bëju në ty tash një? Qëka kishe botë ti, mos t'i kishe pas 1 milion euro? T'i kisha vazhdu me lëpimje të këpucëve, dhe t'i kisha bo 1 milion euro. Edhe pëso këtë zanat, edhe dush mi dash shefin, që shedu në temin. A beson që shefi jam, kryetari partisë, asë ka nevoj me ble paloma, asë mi dila, asë letër të banjës. E lipin baba!
simpatico band nga Shqipnia jon. Qytat Shqipnis ku ti merr molli i shikues të ndëruar me bu muzik shqip i thirr Ibnan Kosov. Sa vën Shqipnia kanë shit muzikën shqipe për pak pore. Olti, kjo është Olti. Faleminderit që na keni ardhur. Maestro Fabioni, ani po ma përsërit emrin dhe me kaharrukë, a. Se ku shkon ta Shqipnis? Se ma na këshyni neve kishë si trollana na. Olti! Fabiani. Fabiani, e ti kjo Olti. Franci dhe Klodi. Diko është të harroj Astritin, jo. Astritin me bateri. Faleminderit që na keni ardhur. Këngëtar spatet, a? Okej, okay, kemi na. Jëmre bim na, se njonin e kena pak Gjakov, pak Tropoj, pak do Darsma, pak do Opera, jo, ftojmë sken. Aranit, Hoxha, hajde Lëshk. Aranit, okej, okay, masi je i specializun për me këmu, për full mikrofon të mirë se edhe në vendin tonë. Falem dhe shumë, mirë si u gjeta, është knajsi e veçanë që unë t'jem në oksigen, është viti i 4 që unë jem në oksigen, dhe them drejten bime shumë knajsi, bashkë me shokët e bendit tim, të cilët i janë të pandarë nga unë. Simpatiko bend, i prezentova. Simpatiko bend, falem dhe shumë për prezentimin dhe për respektin ty si besim edhe gjithë stafi të ujtë oksigen. Që kemi Shqiptin? Shumë mirë Shqiptia. Edhe unë përfitoj në rasti me qenë se sonë të jam në këtë emision shumë prestigjos dhe shumë serios dhe që donë Shqiptarin dhe Shqiptarët, kudo që janë, të juroj gëzuar vitin e ri, festa që ofshin të gëzuar dhe vetëm shëndet e lumëtojnë në çdo familje shqiptare. Faleminderit shumë. Arani tash do më thonë na me anëjt lezetin muzikës shqipe, me ty dhe bendin tonë, apo? Mendoj se... Dhe që tash u shku shqip, shqip do vazhdoj. E vazhdo dhe në fund të emisionit. U gëzofsh, faleminderit shumë. Rëft Kosova, rëft Shqipëria, mes t'i arrojmë qamërin e Preshevë. I kem qamërin e kem zemër Preshevë në zbot fjallë, ku pa shqiptarë. Son të gjithë, shka kemi në oksigen. Aranit Hoxha dhe simpatiko bëndë, më shka pianist, Lësh. Me një këngë që shkam shumë e bukur që unë e kam mësu në morë shumë të vogël, okay. E kanë këndu prindit e mi, si dhe mos baba im, edhe unë du të filloj me këtë këngë. Nuk për të them, kush është për të gjëjë? U kry, son të shikus në ndërruar, selektet i kini, krejtë këngëtartë, urt në zëtni, a me të përcel, a jenë vend tonin. Hajde vla.
fjali që për mua moj ta marë mali.
Zi,
prit se une gata për mdoket e kena një dëshirë për sonte gatë fujetisit ka hije. Në bashkë të cifit, Mohabit. Koko, njën. Koko, koko. Hajde, Aralit, lësht, kom. Shërbet për që dënja O misim lëla
do më që jam u po se vdaja smuha
faleminderit shumë për Duart Rokitjes. Faleminderit. Tani do të shkojmë në çamëri me një super Duart Rokitje, do të ftoj një super koleg, Hysen Alushi. Faleminderit shumë. Let the phone appear.
qafë e dhjamë. E po se su më qafë beti, se po shtë o shokë në vare, s'ka omoj raki o për beti. Raki, dobi, dobi, raki, hajde! Respektohet, e shtonë besën. Yeah.
Shkriva o shkriva sonte. U knaqëm. Albini Sert, jo. Ai, Lena dhe morë hatë, Lenir atje, ai. Kështu menu bre di qysh për martes. E që se pithu e menu në, a? Jo, jo, për thamë ma dhe di qysh më duket që martesa është pak si, jo pak, po është taman si Kosova. Apo, a? Aha, mire pas ke menu. Lidhje s'ka heq martesa me Kosovë. Une nuk fulli... Martesa shkën e vjen e ba me bim, Kosova është një, që ajo metë.
E pas ke uqë tu. Jo, nuk ja kom uqë, se unë më pomenoj që bashkë është si Kosova martesa, se për shambull adi në kush jeton Kosovë, po? Ka qef me dalë jashtë. Po? E kush është jashtë, ka qef me ardhë në Kosovë. Aaaa, okej, okej. A vidin ke pa pështjellime që buat. Po, e mora me shlipin me qështë është e me shpjellë. Je, këllëti. Pa hajtë që me pepeli dhe adhullin që tema, je ditë da bëllë kena mua bete, jena moti shoke, sa me, pa thom ka herë, shpesh, po ka herë, ta kësha pasu një femen. Edhe ti një mashkëll, ishin knaqë. Qysh, pse me pasu një mashkëll të një femen, adhin? Ani jo, ta kësha pasu unë një mashkëll, ti një femen, ishin knaqë. Po mëj, abdin, nuk po mëj me bunë që të farë lidhja, abdin, s'po di, që ka na kishin vytë për qambull njëve ata, një mashkull, një femën, s'po mëj. Jo, bre, jo, që ata dy i kishin bo bashkë këta. Aha. Ishin knaqë, o mita të thonë ishin. Aha, ata bashkë mu knaqë, a, okej. Okay. Të qkoj me, një aty? Ha? Se kështu thash adin, se ti mu... Shka dire, një me të peka të kërë. Si ti kështu pëlqaju në pak, a? Po, nuk është që jo. Ma nuk është që jo, s'pojnë më rajt. Mas me jetra në është kretë, ata e di, ka zë drejt. Ka zë drejt. Edhe të përshtat me asë i gjinë i e kretë, a e ti. Ku për të vëdallë? A ishe martu, po thom në herë me mu, për shambull. Me ty, a? Po më qysh jo? Një me... Po më qysh jo? Kur? Me ty isha martu një ditë para divorcit. Qysh, ashtë divorcit në i festa, apo? Për mu, po! Dito mi gozi, jalla i vdik të vjera. Kusht të kako, dito mi gozi, jalla i vdik të vjera. Jalla i vdik të aman. Kusht të kako, dito mi gozi. Jalla i vdik të aman. Millet bahçet bolgun, tapim kafen meşecem. Millet bahçet bolgun, tapim kafen meşecem. Seyyen altı tütü bukur, dotnam büyüsin mezehe. Seyyen altı tütü bukur, dotnam büyüsin mezehe. Varosh janë djanë hora, hanë i pinë i bojnë dyzën. Kur vjen vakti me lapari, jekin gjoka tilan pëjnë. Kur vjen vakti me lapari, jekin gjoka tilan pëjnë.
lampe. Oh, dil mui nu se erdi kusan.
por është beqani, së zgusani por është beqani jani. O, ky beqani, i qka me muj, di muj nëse si e kem su. Ja
Do te vin cu nore, e morada
Ti, moj goce, me hale shumë. Ti, moj goce, me hale shumë. Kusht e donë me dalë ma shumë se une. Kusht e donë me dalë ma shumë se une. Laki, moj pupu, laki, lale se je goce ti rane se. Laki moj pupu, laki lale se jam ma shiku krutani te. Ti moj goce mi hali pa, ti moj goce mi hali pa, sa ty bashkë me lëçkom zon mara, sa ty bashkë me lëçkom zon mara. Lëngi moj pupu, lëngi lalë se, je goce ti rane se. Lëngi moj pupu, lëngi lalë se jam ma shiku krutani te. Sabah sevsi gödasma düştü ev.
emra gion mi bardal kush bon shif ska mi uflat bim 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 raki chifi bahit mi shochni bim na gion mi bardal kush bon shif ska mi uflat Thank you.
Aj të më rërëqë të ashtë vitiri, falimiri. Dole, marë, veta djemë të mësë pëdurimi u gjesh, gishtë atë i do në astriti Armeni, më lëbushi. Gjëtë në atën. Nikora, a u shkriba? Po. U knashtë, u knashtë. A, sta dojë që të fjallë, gjëtë në atën. Atmosfere mirë, impozante, të në atë mirat. Kështë të dvitë. A, petë me më veta. Kam qëllë, për ta shëzoj kur, rastin, mundësin, që të zanët. E pse bashkë për vitëri gjithë në vetë? Kam qëllë. Për që gjithë herë pa më vetë? A, ta shëta me ditë për, sa vjetë i bune? A? Sko shtesë se ti së onë të në burë, kishe flejtë. Sa më rëmë shumë. Sa më prakë më në kësi sanë të më vetë për moshme. Rjedhë i meshtë, edhe i lëbërë e hanë këtë pytje. Jep, hloka. Fërë, edhe bolë për vje i natë. Ishtë zërë, ishtë ronë, se pishtë ishtë kërë pëtë. Kështu së të duke shë dhe keqë adem, po. Jo, më në regullë, kështu ta për vje li asfaltin, kështu për atë punë, jo, mërë, po. Numrat ku për mdallin... Ashtë, një farë fështirimit, bjanë që të ashtë, një farë... A një ku pisho atë rritë, ku, ku, në unë e më që farë gjelëzi, ku, ku... E ja ku njësë bi gjelëzua dhe ata që gjenë le, halo? E, këse, kështë të dvetë, së pëdi të ashtë është i raport që pëtë besë, sa vjetë i bune, bre? E, së ku i bune, së ta flok lepë, ndro që temë, sa poshtër. Sa vjetë për i bune, apo me ditë, së kom qëfë me ditë? 51 e 6-7 mujë, edhe 5 mujë. I bënë, 52-a? Po, zeherë jam, shuji. E qa vitë? Po ti edhe s'ka njëri qka bënë, atë e qysh. Ku të dush, pja në gjesë, nuk bënë, a ujë, pëhetë, pëhetë, ujë. Ngëm që për thamë, ngëm. Hajtë. Musë gotë mi bo 52. Sa të mu në shtyje me 51! Che bella cosa la giornata e sole, l'aria serena dopo una tempesta e l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata e sole. Sole se ne scene, ne viene quasi una malinconia. Sota foresta, toia restaria. Quando fa notte o sole se ne scene. Yeah.
se mereno. Yeah.
Go.
Që një kafe, hajdet baft mirë, në sreti një kafe një uje pas ka pi, okej, okay. Merita s'pa hjo, kur gjo s'ka pi, zoj, asë i shmenzim s'ma ka bo, 28 peshqi, ilbiri,
me qik aty, dy hifsha gjallën bërk, zërimi, po, të mirë morna. Ha, jo, për e sop. Ma, për di, për di, për të shëtë kanë mlu njërës, kanë mlu. Si lukota, ma? Që edhe të hamburgera një një, pas ka ujë, zëtë të të vetë pesh që i këta. Mu mësë më shkru, mësë më shtatë, që i zakon. Kumë pa me ujë dhe me kafe ndurë. Shko gëllë, halë lë ki. I kërë për veti mu ka thonë ka qepi. Që shtë shë? Që ta shtë hajëm kartelen? Bini, jo. Që ku ki jo pejnë që është kundërua, i pagun më sënaj, se s'kom zemrë me pagu, pala këto shpenzime që i kanë bëllu gata. A, mishka ju një pagu, ki? Besim dina, dy peshë rrët, hëllu gata dhe ty t'i fësha gjallë në park. Dy peshë t'i hangra, kur i hangra bre. Po, po, që t'jemi kojti. O, kri... Qëta të që në... Shka u bobe shaki që shto bre, ta gërdit edhe me pagu. S'pë du me pagu. Tardë. Ku është bre? Albini dhe. Ajiii, ajë marë e misë. Hajde që bre e ditë, që të zojmë ishë ardhë Albini. Shka do është të bre me bo me ta bre? Shka do është të me bo? Kur që së do është të me bo me ta? Do është të mi abuni pytje personale për që mbo? Gjithë natë jetë u lybër vla. Që zale që ardhë Albini? Që unë jam Albini? Shka do është të me më vetë bre? Ka drejt që lype, që irdhe, edhe kusht thiri mas pare, që qëta e kësha vitë. Po që të bërë të letë, po ka këndu të bjë thonë që atje ma interesant. Uve nishta këshin kishë. Po në madhe këshin s'keshin, a më përqyn, a? Nuk pati kësi këngëtore të me gji, as këngëtore, disë jenë vici vici. U mirë ke vërë, ju këngë mirë, a këmë këtë ju më knaqë, e balu kënë vitiri. Këmë të nive, Shqipnia, Shqipnia dhe buk pagoqe pas kënongër, halal. Nashtë në kanë kreasha dhe Shqipnia. Që ato kreashin? Dhe dhe orkestra jonë, dhe kretë. Edhe ti si mërëtnesh. A pjurën shikuzve vitin e isë, po kujtojnë që halë ka kongë. Maraj palë, pushim, je lovë, mu në durej. A mu në shtemi mjauru, së po du mjauru, a me zërru dhe më shtia së du. Së du mjauru vitin e rrë dhe që ka që pëse. Unë ka është me sërës, mënës me qëti, kur gjo me po, që ndonë mjauru, uroja te. Po ti gjo ma një njëri që nuk të dënë ty, uroja marë, që që është dhe mi prishë në fond, që farë pop dhe marë kë kështu. Po du, bre. Ok, shiku së ndërruar, ok, nemen të dite, se u lodhë, nemen kajt, stafit ton të dashur, të kamermanve, falosmive ton, gjitha ta, du më thonë që kanë përgatit, son të vidri dhe gjithë musafire që i patëm, i uroj vitin 2023, shqiptarit këndshme, u gëzofshi gjithmonë. Gëzuar. Orkestra!